Në vitin 1992, kur Egzongashi ishte vetëm 6 muajsh, familja e tij emigroi në Amerikë. Një histori e ngjashme me atë të shumë familjeve shqiptare që në atë kohë u detyruan të braktisnin Kosovën. Por pas 25 vjetësh, në vitin 2018, Egzoni vendos të kthehet në vendin e lindjes. Vazhdimisht me familje, me nan, me babë dhe me vllajë motra, kemi shkuar në Kosovë çdo verë, e kemi qëndruar atje pe ditës që ka marru shkolla në Amerikë, deri në shtator kur ka fillu shkolla, kemi kalu krejt verën në Kosovë. Në atë kohë, kom taku sigurisht edhe shumë koshëri, daj, teze, agjallar, edhe jem lidh shumë personalisht në Kosovën, e gjithë e kom pas një përshtypje që nashta dikur kthehem në Kosovë me kontribu, përshkak se kom pas një lidhje shumë veçantë me vendlindjen. Egzoni u kthye në Kosovë pasi kreu studimet pas universitare në dy prej universiteteve më të mira në botë, fillimisht për marrëdhënien ndërkombëtare në Oxford e pastaj edhe në fushën e edukimit në Johns Hopkins. Veç njohurive të fituara gjatë studimeve, Egzoni solli në Kosovë dhe degën e rrjetit global Teach for All, një organizatë që synon përmirësimin e cilësisë së edukimit të vendeve në nevojë. Kom pas plan fillim vetëm 3 vite me nejtë në Kosovë, me pru ide në organizatës atje, të në mjallon dikuj tjetër për me vëfesh, po aq mirë për shkën edhe punab, edhe aq shumë për mbëlqen Kosova në përgjësis, dhe ta që kam pa fat, pa ka shumë qëndrimi në Kosovë, në qëshorë bëhen 3 vite, edhe veç përsa do që kalaj mirë dhe kam përkari atje, kam plan me vazhdu atje. Prej 2 vjetësh, Teach for Kosova zbaton një projekt që ofron mundësi karriere për të rinë të shkolluar, jo vetëm nga Fakulteti Edukimit, por edhe nga degë të tjera të Universitetit të Prishtinës. Na çdo vit rekrutojmë rini të sapo diplomuar, ose rini që janë fillim të karrierës dhe angazhojmë për një periudhë 2 vjeçare në mësimdhënie. Paraprakisht, ne kemi një trajnim 5 javor që quhet Instituti i Teach for Kosova, ku i trajnojmë mësimdhënës për më kanë të gatshëm për ditën e parë të mësimit që fillon në shtator. Këta vendosën të njësim pësim dhe në stregullt, e qëllimi është me pru rini të talentuar në edukim, edhe mi pru në shkollat në Kosovë që janë mame në vojë. Në 2 vitet e para, organizata rekrutoj 37 të sapo diplomuar, ndërsa synon 20-25 të rinjë gjdo vit. Si pas Zotit Gashi, kjo është shifër e mjaftueshme, pasi Kosova nuk ka munges të mësuesve, por të cilësisë së tyre, ndërsa shtonë se mësimdhënësit duhet i nështrohen vlerësimit të vazhdueshëm. Dhe me thonë, kur bëhet dikush mësimdhënës në Kosovë, pa ka shumë është shihet si një pozitë e përhershme, dhe përgjësi ka, pa llogaridhënie nuk ka. Përderi sa vazhdojnë kja në Kosovë, kam e pas shumë problem edhe me përmesu sistemin arsimit. Përveç kësaj, politizimi në sistem të arsimit është diçka që shumë e theksume në Kosovë fatkeqësisht. Pak shpesh herë pozitat bazohen në partin politike që mbështet, apo njohërit që i kime me njerës të komunës ose të fshatit, dhe është pëthuaj se pa mundshme, dikush i një komunës për shemë të Klinës, me dhanë mësim në komunën e Mitrovicës. Dhe me thanë, është shumë e kufizojnë kush mundët mu bëmë mësim dhanës. Shqiptaro-Amerikani beson se ndryshimi mund të arrihet, por me më shumë përkushtim dhe besim nga rini janë në Kosovë. Edhe une i kisha sugjeru të rritë mu mbështetet të njani tjetëri, se kemi shumë të ri, 50% i poplit është nërë moshën 30 vjetë, nëse bashkohen ata për me bënë ndryshime në vend, mujnë me sjellë ndryshime shumë shpejtë, është edhe vend i vogël Kosova, pra mos me pas këtë dëshpërim, edhe me kuptu që edhe në vendin tënë mund është me sjellë ide të reja, ndryshime të reja, edhe mund është me pas sukses. Kom pa edhe vetë, nashta unë jem një shembull që jem kthyr prej Kosovë, prej Amerikës atje, po e di që kam edhe shumë shokë që qëndrojnë atje, kanë shumë sukses. Projekti i radhës i organizatës Teach for Kosova është të ftojë shqiptar të diasporës që duan të ndjekin shembullin e Egzonit për të kontribuar në vendlindje. Ai shpreson që një ditë rrjeti Teach for All të përhapet edhe në Shqipëri, Maqedoninë e Veriut dhe Mal të Zi. Për Zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Washington.